Джон Траволта акузоет, се ка ngacmuar сексуалисht një mashkull. Акуза është ngritur nga një масажator nga Beverly Hills, i cili ка kërkuar gjithashtu një dëmshpërblim prej 2 milion dolarësh. Специалисти масажеве претендон се актори ка prekur organet gjenitale dhe ка tentuar të krye mardhënje сексуале me të gjatë një seance masaji në një hotel në Kaliforni më 16 janar. Si pas akuzuesit, ai është kontaktuar me telefon dhe do të paguaj me 200 dolar ora për masajin, por ati aktori ishte zhveshur dhe e kishte ngacmuar. Avokatët e aktorit John Travolta i cilësuan akuzat si gënjeshtra të pabazuara në fakte. Si pas tyre, aktori nuk ndodhej në Kaliforni në datën për të cilën bëhet fjalë. Johnny Depp dhe Tim Burton janë dy emrat që garantojnë suksesin e filmit Dark Shadow, që do të shfaqet më 11 maj në kinemat botërore. Në bashkëpunimin e tyre të radhës, Depp është edhe në rolin e producentit. Projekti nisi nga pasioni i tyre për serialin me të njëjtin titull të viteve 70. Unë dhe Tim ishim fansa të mëdhenj të vampirëve, edhe që gjatë zhrimeve të Sweeney Todd i thash se duhet të bënim një film për ta, tha Depp. Dark Shadows tregon historinë e Barnaba Collins, që për shkak të mallkimit të një shtrige transformohet në vampir dhe varroset i gjallë në një pyll, por ai rikthehet pas 200 vjetësh dhe gjen veten në një botë ndryshuar. Të tjerë personazhe të filmit janë aktorët Eva Green, Helena Bonham Carter dhe Michelle Pfeiffer. Modelja e Victoria's Secret Alexandra Ambrosio lindi djalë. Në Brazil erdhi në jetë fëmia e dytit 31 vjeçares dhe të fejuarit biznesmenit kalifornian Jamie Mazur. Lajmin e bëri të ditur në faqen e saj në Facebook gjyshja e djalit. Revista Love, me të cilën modelja ka bashkëpunuar shpesh, e uroja të përlindjen. Çifti ka gjithashtu edhe një vajzë 3 vjeçare, Anja, që ka lindur gjithashtu në Brazil. Pak muaj përpara lindjes, Ambrosio kishte postuar në internet një foto të saj në një plazh në Brazil. Ajo është e vendosur të rifitoj linjat e dikurshme dhe të jetë në formë perfekte kur të marrë pjesë në ceremoninë e hapjes së një dyqani të ri të Victoria's Secret në Londër në muajin korrik. Publikohen fotot e para të fëmijës së birësuar nga Charlize Theron. Aktori është fotografuar duke shëtitur me djalin që hyri në jetën e saj pak muaj më parë në aeroportin e Los Angeles. 36 vjeçaria e mbante në krah dhe për herë të parë nuk e kishte mbuluar, duke krijuar mundësi fotografëve që ta fiksonin. Charlize dhe Jackson kaluan një fundjavë të qetë së bashku. Aktoria, e cila aktualisht është single, adoptoi fëmijën në muajin mars, ndërsa një burim tregoi se nëna e saj Gerda e ndihmon për rritjen e djalit.